Nisë me atë që ka ndodhur sot në Hagë, ku kryetari i shtetit të Kosovës është përgjigjur për 6 orë e 15 minuta në cilësin e të akuzuarit. Qa përbën kjo për ju? Për fatë keqë ka qenë e pritshme që pas themelimit të gjykatës speciale në gusht të vitit 2015. Pra, Parlamenti i Kosovës në atë kohë themeloj dhomat e specializuara me ndryshime kushtetuese dhe me ligjin, pra me procedimin e ligjit për gjykatën speciale. Ne në atë kohë kishim kundërshtuar, duke qenë të bindur që një çështje e tillë e drejtësisë ndërkombëtare është padrejtësi. Kur theni, kur thoni ne, e keni fjalën për vetvendosjen, deputetët e vetvendosjes. Pra, vetvendosjen në atë kohë e kishim kundërshtuar dhe edhe sot kemi të njëjtat qëndrime politike sa për këtë kësaj gjykate dhe kundërshtimi im edhe në atë kohë edhe sot nuk është kundërshtim ndaj drejtësisë, por është kundërshtim ndaj padrejtësisë. Ishte pikërisht Hashim Thaçi, që në atë kohë ishte kryeministër i Republikës Kosovës dhe sot në cilësinë e presidentit të Republikës Kosovës, i cili në atë kohë ishte sponsorizues dhe shtytës, madje luftëtar, për ta bërë këtë gjykatë speciale. Në emër të gjëja pastrimit të luftës së ushtrisë qendrore Kosovës dhe në emër të drejtësisë ndërkombëtare. Ne edhe atëherë, edhe sot, i themi që ushtria qendrore Kosovës është aq e pastër sa që nuk ka nevojë të pastrohet as në gjykata ndërkombëtare as në vendore. Kështu që sot jemi si pasoj, rrjedhoj, apo rezultat i asaj çfarë Parlamenti i Republikës Kosovës ka bërë me 87 vota, pra i bie me shumë se 2/3 e kuvendit të Kosovës, pra në gusht të vitit 2015, kur themeloj dhomat e specializuar pra të gjykatës speciale. Në çfarë, sepse zoti Thaçi atëre u shprej që më mirë kjo gjykatë, se sa një gjykatë e krijuar nga Këshilli i Sigurimit të OKB-s, ku veç amerikanëve do ketë dhe prokurore gjykatër rusë. Pra, u zgjofë si e keqja me e vogël. Në mes të keqjes më të vogël dhe të keqjes më të madhe, ne do të duhet të refuzonim të dyja, sepse ne në cilësinë e deputetëve në Parlamentin në Republikës Kosovës, dhe së cili do politikan, cila do figurë publike, nuk është i thirrur për të zgjedhë mes të keqjes më të vogël dhe të keqjes më të madhe, por për të refuzuar atë dhe për të hapur rrugë të mira. Nuk qëndron fakti se organizata e Kombeve të Bashkuara ka pasur për ta bërë një gjykatë për UÇK, sepse tek e fundit atje ka qenë akoma gjykata e Hagës, pra për ish Jugosllavinë. Kështu që nuk ka pasur as arsye, as mundësi, as rrethana, edhe duket që s'ka pasur as vullnet ndërkombëtar për ta bërë gjë të tillë, për të shkuar pra për te gjykatës së Hagës që ka trajtuar krimet e luftës në ish Jugosllavinë. Prandaj ajo nuk ka qëndruar atëherë, nuk kemi pasur asnjë argument se do të ndodhë diçka e tillë. Por në atë kohë ndoshta zoti Thaçi ka besuar që mund të mos jetë vetë. Dhe nuk është dashur as atëherë zoti Thaçi as sot e askush prej nesh ta shohim nga kambi personal krimin e gjykatës e tillë. Sot presidenti i Republikës së Kosovës është po përgjigjet pra në gjykatën speciale. Në rastin konkret vet Thaçi po përgjigjet nga pozicioni i presidentit të Republikës së Kosovës, që i bie rrëdhën është pa dhënë heqje, pa e mbajtur premtimin që ai ka dhënë që nuk do të përgjigjet, pra nuk do të mbrohet nga karrika e presidentit. Sidoqoftë, ai sot është përgjigjur pas ftesës që është bërë dhe po ashtu pas publikimit të aktakuzës akoma të pa konfirmuar nga ana e gjykatës speciale. Nuk e di se si ka shkuar sot ky proces, por për mua dhe për të tjerët që kemi kaluar nëpër këto dhe që e dim se çfarë po ndodh, është diçka më së pritshme, pra gjykatat nuk themelohen për të trajtuar në kuvent ose në parlament ose në studio televizive, gjykatat themelohen për të pasur gjykatë prokuror edhe të akuzuar. Gjykata speciale, dhomat e specializuara u krijuan pas raportit që përpiloi senatori zviceran Dick Marty. A u trajtua me seriozitetin e duhur nga autoritetet e Prishtinës ky raport? Dhe për të qenë më drejt për drejt, krijimi i gjykatës, a mund të ishte i shmangshëm apo jo? Unë mendoj që krijimi i gjykatës do të ishte i shmangshëm nëse Kosova do të ndërtonte një drejtësi përsëbrashme dhe të trajtonte çdo lloj pretendimi për krime lufte. Por mungesa e drejtësisë për brenda nuk do duhej të
të reflekton të ose të silte si pasoj pa drejtësi nga jashtë. Pra, mungesa e drejtësisë brenda nuk do duhet të zëvendësoj me një pa drejtësi nga jashtë. Kosova ka pasur rastin, ka ender rastin, që me institucionet e saj, e si dhe mos pashpallis e pavarësisë Kosovës, të trajton të gjdo pretendim për krime lufte pa dalimi etnike qoftë të ato serbe, shqiptare, rome, turke, apo shka të që tjenë. Një ndër padrejtësit, një ndër dimizionet e padrejta të kësaj gjukate speciale, është që ajo përveqse trajton një teritor të saktuar, pra një teritor të saktuar, e këtë është teritori shqiptarve, qoftë Kosovë, qoftë edhe në veriu në Shqipërisë, trajton edhe një etni të saktuar, por gjukon edhe para gjukon e rastin konkret një etni të saktuar, që i bia është një gjukat etnike. Pra ndaj, padrejtësit këtu janë të shumë fishuara njëra pas tjetërës, që mund të kulmoj edhe me padrejtësi. Por, për deri sa vetë Zoti Thaçi ka thënë dhe ka deklaruar që kjo gjykat do të pastroj UÇK-n, shpresoj që me deklaratet e ti sot të këtë bërë një gjithë të tilë. Për deri sa vetë Zoti Thaçi në atë kohë pa të thënë që kjo gjykat nuk ka të bëj me UÇK-n, por me individet, shpesoj ta këtë dëshmuar e sot vetën si individ, më shumë se sa si UÇK, e ashtë me tepër më shumë se sa si presidenti Kosovës. Kështu që le të reflektoj tani atë që farë Zoti Thaçi ka deklaruar në 2015-ën, kur ka qenë sponsorizusi jo vetëm formal e zyrtar, por ka qenë një ndër luftëtarët që kjo të ndodhë, madje e patë bindur të gjithë deputetet, e madje edhe ata deputet që e patën votuar kundër, sepse mos harrojmë, gjykata speciale është votuar dy herë, një herë në Korrik dhe një herë në Gusht. Në Korrik pa dështuar themelimi gjykata speciale dhe zëtëtar që ishte pikrisht ai i cili e riktheu votimin në kuvendin e Kosovës dhe kaloi pastaj me shumicë 2/3 në parlamentin e Kosovës.